Mirë, kthehemi në studio, flasim tani për zhvillimet në Kosovë. Unë kam në lidhje drejtpërdrejt analistin Lulzim Veliu. Lulzim, shumë faleminderit që je me ne, kënaqësi të bisedojmë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë, unë po nis bisedën sa i takon zhvillimeve politike, duket sikur ka një ngërç në termat e formimit të qeverisë së ardhshme, por Albin Kurti ka dhënë një intervistë ku është shprehur se pret që votimi i qeverisë të bëhet në të njëjtën ditë edhe me, po themi, betimin e deputetëve. Je optimist se mund të arrihet një marrëveshje qeverisëse? Po ajo thënia e tij e djeshme ishte shumë bindëse dhe me sa duket ka arritur të sigurojë ndonjë votë nga opozita apo nga minoritetet, ndoshta edhe minoritetet serbe, pasi që në llogarinë e tij gjithmonë janë minoritetet jo serbe që janë 10 mandate, pastaj është edhe një mandat i serbëve që nuk është në listën serbe, por është Nenad Rashiqi, një politikan tjetër serb që ka njohur realitetin e Kosovës, që njeh pavarësinë e Kosovës, ai patjetër që do të jetë pjesë e këtij koalicioni. Është folur shumë, është spekuluar shumë dhe sipas disa të dhënave diskutohet dhe flitet shumë se Nisma Social-Demokratike e Fatmir Limajt, e cila u fut në parlament së bashku në koalicion me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, ka tre mandate dhe sipas të gjitha gjasave dhe të gjitha asaj që po përflitet momentalisht, janë këto tre mandate që do t'ia mundësojnë Albin Kurtit të krijimin e qeverisë. Sipas disa njoftimeve do të kemi të bëjmë me qeveri të minorancës, pasi flitet që zoti Limaj dhe Nisma Social-Demokratike do të japin votat për të krijuar qeverinë, por nuk do të jenë pjesë e qeverisë. Por megjithatë jam i rezervuar në këtë pikë dhe mund të them se e gjitha kjo që ne po e diskutojmë tani është në fushën e spekulimeve dhe të asaj se çfarë flitet në Kosovë. Për një koalicion me partitë e tjera nuk bëhet fjalë, pasi që nuk kemi pasur as të shohim as të dëgjojmë ndonjë takim të zotit Kurti, qoftë me Partinë Demokratike, qoftë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, përderisa partitë opozitare kanë pasur disa takime dhe është diskutuar mundësia e krijimit të qeverisë nga opozita, mirëpo një gjë e tillë do të ju jepet mundësia vetëm pasi të kalojë mandati nga Albini dhe në qoftë se Albini nuk do të arrijë apo Lëvizja Vetëvendosje nuk do të arrijë të krijojë qeverinë, atëherë do i jepet mundësia edhe partive opozitare për të krijuar një koalicion, që koalicioni në mes të partive opozitare, pra PDK, LDK, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, e kaloi numrin 60, do të jetë një qeveri me 62-3 deputet, mirëpo sa do të jetë e mirë kjo për vendin dhe për situatën në të cilën ndoshta do të ishte pyetja që duhet shtruar në këto momente, qoftë njëra apo pala tjetër, nëse e krijojnë qeverinë. Ndërkohë, Lulzim, edhe në rast se krijohet, beson se qeveria do të jetë shumë e brishtë kur në horizont është dhe zgjedhja e presidentit të ardhshëm? Po, patjetër që do të jetë një qeveri e brishtë, qoftë njërës apo palës tjetër që do të arrijë të kalojë numrin 60, pasi, siç e thoni edhe ju, pas një viti në Kosovë kemi zgjedhjen e presidentit dhe presidenti kërkon 80 deputet, pra për të zgjedhur presidenti kërkon 80 deputet, edhe në vetë rundin e tretë, pra kërkohet shumica pej 50% plus 1, mirë po pjesëmarrës në votim duhet të jenë 80 deputet, pra 2/3 e kuvendit. Dhe unë jam mëse i sigurt se asnjëra as pala tjetër nuk do t'i krijojnë kuorum qeverisë për të zgjedhur një president pas gjithë kësaj çfarë tani po ndodh. Mirë po rruga më e mirë, më e drejtë, më e përshtatshme për Kosovën në situatën në të cilën gjendemi, ne po flasim në situatën gjeostrategjike çfarë është, do të ishte krijimi i një koalicioni të madh, qoftë me Partinë Demokratike, qoftë ndoshta edhe koalicioni gjithëpërfshirës, pasi Kosova para vetes ka problematika të mëdha që duhet zgjedhur, jo vetëm çështja e presidentit që është njëra nga pikat e para që do të na atakoj, mirë po bëhet fjalë edhe për arritjen e një marrëveshje me Serbinë, pra kemi stërgjatje të gjithë këtij procesi negociues dhe mendoj se ka ardhur momenti që gjatë kësaj administrate, po flitet, po bëhet fjalë për administratën amerikane, duhet patjetër të mbyllet ky proces i negocimit dhe asnjëra nga forcat politike, qoftë Lëvizja Vetëvendosje, qoftë partitë opozitare, si të vetme nuk e kanë fuqinë për të arritur deri te fundi i kësaj marrëveshje. Pra do të jenë të detyruar që të krijohet një front i përbashkët apo më mirë po themi do të ishte një qeveri me bazë të gjerë, pra me gjithëpërfshirëse, e cila do t'i tejkalonte këto të gjitha këto situata dhe do të hapte mundësinë për Kosovën drejt integrimeve, por edhe drejt zhvillimit ekonomik dhe do të hiqej një herë e përgjithmonë edhe nga fushata çështja e dialogut, çështja e Serbisë, por do të kishim fushata siç bëhen ato tani në Shqipëri, pra që flitet vetëm për çështje ekonomike, çështje zhvillimore, çështjen e pagave, pensioneve e shumë problematika të tjera që e i ka Kosova, duke filluar pastaj me arsimin, me shëndetësinë, që janë në një situatë shumë, shumë, shumë të keqe. Ndërkohë, Lulzim, sa i takon aktualitetit në Kosovë, ka patur edhe lajmërime për protesta mbi energjinë elektrike, ndërkohë pamë gjithashtu dhe një zyrtar të goditej në formë demonstrative, po qoftë dhe konkrete me një torcë në shenjë kundërshtimi. Çfarë po ndodh në këtë drejtim? Mund të jetë një protestë e madhe? Po, pritet që do të ketë një protestë, për sa do të jetë e madhe, mbetet të shohim në ditët në vijim për rreth organizatorëve si do të shkojë i gjithë ky proces. Mirë po, këtu shihet pra frustrimi i qytetarëve për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike, pasi që qeveria aktuale kur erdhi në pushtet premtoi se jo që do të ketë ngritje të çmimit, por do të ketë zbritje të çmimit të energjisë elektrike, pasi që Kosova prodhon ende energjinë me thëngjill dhe është si forma më e lirë e prodhimit të energjisë elektrike dhe si të tillë qytetarët e kërkojnë që edhe çmimet të jenë edhe për ta të lira, pasi të gjithë e dimë se ndotja e ambientit e përjetojnë ata qytetarë, e vuajnë ata qytetarë, ndërsa kur vjen momenti i shpenzimit të energjisë, blehet energjia nga vendet e ndryshme e shumë herë me çmime të trefishuara dhe i fundit që e paguan pra është vetë qytetari i Republikës së Kosovës. Duhet pranuar se energjia ndoshta në krahasim me Evropën në vendet e tjera është çik më lirë në Kosovë, por në kushtet në të cilat jetohet në Kosovë, me pagat çfarë tani janë në Kosovë, janë çmime shumë të mëdha dhe kjo është arsyeja që qytetarët janë ngritur dhe me siguri se do të kemi një protestë të madhe ditët në vazhdim. Ndërkohë, Lulzim, kryeministri Kurti u përfshi edhe në një lloj skandali diplomatik ditë më parë ku në një farë forme etiketoi me një term, ndoshta edhe në kuadrin e fyerjes, por të mos e interpretojmë, Richard Grenellin, një diplomat që mund të jetë aktiv në zona të ndryshme në bazë të rolit që i ka dhënë Donald Trump, presidenti amerikan. Dhe ka qenë gjithashtu aktiv edhe për çështjen Kosovë-Serbi. Në këtë drejtim, mund të ketë pasoja ajo deklaratë? Po, unë mendoj se zoti Grenell do të jetë shumë aktiv edhe në çështjen e Kosovës, edhe pse disa spekulojnë dhe thonë se Grenelli nuk do merret me çështjet e Ballkanit dhe Kosovës, por jam më se i sigurt dhe synim i zotit Grenell është që sërish në tavolinën e bisedimeve të sjell një marrëveshje që është diskutuar kohë më parë sa në krye të shtetit të Kosovës ishte presidenti Hashim Thaçi, pra bëhet fjalë për marrëveshjen për shkëmbim territoresh në mes të Kosovës dhe Serbisë, pasi që Grenelli në karrierën e tij diplomatike i nevojitet edhe diçka për të prezentuar dhe për të pasur si arritje e tij gjatë karrierës politike, karrierës diplomatike në këtë rast po e themi, ndërsa sa i përket pjesës asaj çfarë ndodhi me dy komedianët rusë që zoti Kurti apo kryeministri Kurti ishte viktime asaj interviste, unë mendoj se ka mund të bjerë, kanë rënë edhe shumë të tjerë. Kemi raste kur viktime e këtyre komedianëve ka qenë edhe presidenti francez, kryeministri anglez. Kjo nuk është diçka e tmerrshme. Mirë po unë mendoj se ajo çfarë ai deklaroi në këtë intervistë ishte skandaloze, pasi që unë mendoj se Politikanët kosovarë problemet e tyre mes pozitës dhe opozitës duhet t'i mbajnë brenda Parlamentit të Kosovës dhe në asnjë mënyrë nuk duhet që gjëra të tilla të dalin të dalin dhe të të ankohen tek ndërkombëtarët. Pastaj deklaratat e tij kundër Grenelit, kundër shtet politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mendoj që janë të dëmshme dhe jo dhe mund të na sjellin pasoja. Kjo kjo mendoj që ishte një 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 skandal që zoti Kurti e e e ka bërë në në intervistën me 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 presidentin lituanez, për të Ndërkohë, Lulzim, ka patur dhe një lajm që Trump ka nominuar Mark Brnovich si ambasadorin e ardhshëm të Shteteve të Bashkuara në Serbi. Duhet të themi që prindërit e tij janë serbë, babai i lindur në Malin e Zi dhe mamaja në Split të Kroacisë, janë, po them, është brezi i dytë i emigrantëve që emigruan në Shtetet e Bashkuara, siç thonë ata, për t'i shpëtuar komunizmit dhe socializmit të ish Jugosllavisë. Çfarë të bën përshtypje nga ky nominim? Pra është një serbo-amerikan që do të shkojë në Beograd, është përfolur dhe që një shqiptaro-amerikan mund të vijë në Kosovë. Në këtë drejtim, çfarë mund të presim? Po, unë mendoj se në një botë normale, në një vend normal, ai që do të jetë i emëruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kudo qoftë në Serbi apo Kosovë apo edhe në ndonjë vend të tjetër, ai duhet përfaqësojë interesat e vendit që e ka dërguar aty. Është fakt se në qoftë se po e shohim vetëm nga emri Brnoviq, shihet mirëfilli se ka me, me një prejardhje sërbe dhe do të thotë janë gjeneratat e reja të cilat janë shkolluar dhe tani më janë edhe pjesë e administratës. Në, në, në kushte normale do të ishte diçka e mirëpritur. Do të ishte diçka krejt normale, po flasim në qoftë se bëhet fjalë për vendet normale. Mirë po në këtë rastin tonë, kur ne i kemi problematikat e tilla dhe shohim shumë qartë se në periudhën e fundit Serbia sikur duket që ka rregulluar marrëdhëniet shumë mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj ne të gjithë e dimë se është i vetmi president i vendeve të Bashkimit të Evropian, jo vetë Bashkimit Evropian, po nga Evropa që e mirëpriti dhe e përgëzoi Trumpin, pra se të gjitha vendet e Evropës në blok thuajse nuk e mirëpritën zgjedhjen e Trumpit president dhe me sa duket po merr edhe favoret e tij kundrejt asaj mbështetje kundër të Trumpit në fushatën e kaluar. Ndërkohë, Lulzim, një marrëveshje përfundimtare duket larg mes Kosovës dhe Serbisë dhe në termat e afirmimit total të pavarësisë në Kosovë erdhi dhe njohja nga shteti afrikan i Kenias, një njohje që mungonte, po themi, nga një shtet i çfarëdoshëm prej vitesh. Po, në qoftë se shohim në gjithë atë procesin që është zhvilluar deri më tani, mund të themi lirisht se do të dukej një zgjidhje përfundimtare, do të dukej i largët, pasi kemi pasur neglizhim të situatës dhe të dialogut nga të dyja palët në këtë rast, si nga presidenti Vučić ashtu edhe nga kryeministri Kurti. Mirë po, unë jam mëse i bindur në qoftë se me shpejt do të kemi një qeveri në Kosovë, pra do të kemi një kryeministër dhe rrjedhimisht pas largimit të Lajçakut kemi edhe të zgjedhurin e ri që do të udhëheq me dialogun. Pastaj zgjedhja apo administrata Trump nuk do të lejojë një vazhgitje të gjithë këtij procesi dhe në momentin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të inkuadrohen në këtë proces, do të tentojnë që i gjithë procesi të mbyllet për një periudhë shumë të shkurtër. Pra, unë uroj që marrëveshja e arritur për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, që ajo marrëveshje të vëhet në veprim dhe të zbatohet në tërësi siç është e pranuar nga të dyja palët, pasi që është fakt se në këtë marrëveshje nuk kemi njohje direkte nga Serbia, mirë po është një çështje tjetër se me arritjen e kësaj marrëveshje apo me realizimin e kësaj marrëveshje Kosova do të merr pesë njohje nga vendet e e Bashkimit Evropian dhe nuk do të pengohet nga Serbia për integrimin në strukturat e tjera apo organizatat ndërkombëtare në të cilat Kosova ende nuk është pjesë e tyre. Kjo do të ishte një hap shumë i rëndësishëm dhe shumë i madh drejt realizimit të një marrëveshje përfundimtare. E qartë. Lulzim, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedonim. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Mirë, shkojmë në reklama. Kthehemi pas pak.